Saj përket pytjes, unë mendoj që fatkeqësisht Kosova edhe pas kaq shumë viteve në liri, ende është duke vuajtur pra nga një propagandë e egër kundër Islamit, e cila bëhet në një mënyrë të organizuar, perfide, me qëllim që të demonizojë, të paraqesë fenë islame dhe muslimanët si të prapambetur, dhe të mos jetë alternativë e qytetarëve të Kosovës si një mënyrë e jetesës. Unë mendoj se këto tentativa do të thotë bëhen nga qarqe të caktuara, anti-muslimane, anti-shqiptare, por që shpeshherë janë të mbështjellura me një gëzof të rrejshëm të pseudo patriotizëm shqiptar, madje do thot kopri të tillë edhe që shesin patriotizëm se kjo është shqiptaria vërtet, por që në fakt harrojnë se shumica e popullit toni takon besimit islam. Çështja që ju e parashtrua dhe që është aktuale në kohët e sotme, është edhe shfaqja e islamofobisë në përtekstet muslimore. Fatkesish kjo është përsëritur në shumë tekste dhe nuk është vetëm një autor që ka bërë, dhe thëtë, shkrimet të tila në tekstet muslimore të niveleve të ndryshme, por kryesisht të nivelit para universitar, kur edhe janë tekste që mos tepër me, muj me thonë që mos tepër me shtypën dhe mos tepër me përdoren nga nxënësit. Gjithmonë duke pas parasysh se niveli universitar veç fillon profilizimin dhe specializimin në një fushë të caktuar. Kësë lloj tekstesh fatkeqësisht kemi parë edhe në të kaluarën, dhe është për të çuditur se si kalojnë këto tekste, do thotë filtrat institucionale të rishikimit, dhe është për të çuditur se si lejon qeveria e Republikës Kosovës një gjë të tillë. Por kjo në anën tjetër na sjell në një situatë të tillë që të mendojmë se a mos edhe në vetë qarqet e qeverisë tonë ekzistojnë programe të tilla të denigrimit të muslimanëve dhe që kjo të bëhet, do thotë, kjo islamofobi e shprehur të bëhet edhe në mënyrë institucionale, pra të mos kemi vetëm islamofobi të paraqitur pa ndërprerje nëpër media dhe të kemi, do thotë, denigrim të vlerave të muslimanëve, por kjo të merr edhe kohë shqetësuese që është përkroja institucionale. Natyrisht, nuk mund themi që zyrtarisht kjo është e shprehur, mirë po fatkeqësisht ka shumë elemente të paraqitjes së kësaj islamofobie, duke filluar pra nga vetë tekstet të tilla në këto libra për nxënësit e arsimit para universitar, pastaj duke vazhduar në udhëzimin administrativ që dalon vajzat me mbulesë për të vijuar mësimin dhe duke vazhduar dhe me kisha me thonë ekscese dhe me diskriminime të tjera që në vazhdimsi i bëhen.